Të gjitha objektet arkeologjike të përbëra nga metali do t'i nënshtrohen në restaurimit. Kjo fal një fondi prej 150.000 eurosh, i cili synon që të mos lejoj degradimin e këtyre objekteve të rëndësishme për historinë e vendit ton. Projekti parashikon të ngrejë një laborator për restaurimin e objekteve dhe në të njëjtën kohë do të trajnojmë edhe personelin që do të merret me restaurimin në laborator dhe do të caktojmë një person për menaxhimin e shërbimeve në këtë sektor. Ky është projekt i vogël në vlerë jo shumë të madhe financiare, prej 150.000 eurosh. Por i rëndësishëm për Shqipërinë. Drejtori i Institutit të Arkeologjisë vlerësoi këtë nismë, ndërsa tha se në total janë rreth 120.000 objekte. Ne kemi rreth 120.000 objekte. Emergjencë restauruese kanë objekte të zbuluara dekadën më parë. Flitet për zbulimet e vjetra arkeologjike të viteve 60-70. I pranishëm në këtë aktivitet ambasadori italian u shpreh se pasuria arkeologjike e Shqipërisë duhet të shihet edhe si një mundësi më shumë për ekonominë. Pasuria arkeologjike është e rëndësishme dhe ne jemi dy vende që kemi një histori të lashtë, të cilën duhet ta mbrojmë dhe ta trashëgojmë. Italia do të ofrojë eksperiencën më të mirë në restaurim, pasi pasuria arkeologjike është një mundësi më shumë edhe për ekonominë. Pas realizimit të këtij projekti, bashkëpunimi pritet të vijojë edhe për restaurimin e objekteve të tjera në Shqipëri.